Mes ditën e 27 janari, demokratët do të tubohen për para zyrës e kryeministrit Edi Rama, për të kërkuar një drejtësi të vërtet, të pakapur nga pushteti. Ky është mesazhi që lideri i opozitës Lulzim Basha ka çuar tek demokratët e Kurbinit. Kjo është një arsye kryesore, dhe një nga arsyet më të mëdha pse do të mblidhemi 27 janar në orën 12 të shtunën për t'i thënë Edi Ramës se Partia Demokratike do drejtësi, se ne duam Sajmir Tahiri në Burgë, Vanë Gjushdako në Burgë, qasim se dirin në Burgë. Basha ka kërkuar nga antarët e Partisë Demokratike të shkojnë tek çdo qytetar e ta sqarojnë se është alianca e kryeministrit me Krimin, arsyeja pse shqiptarët sot nuk zgjedhin dot një qeveri në shërbim të tyre, pse janë më të varfër dhe pse paguajnë më shumë taksa. Ndaj objektivi politik i opozitës është i shpallur fare qartë. Largimi i Edi Ramës dhe i kësaj qeverie mafioze është kusht i panegociueshëm i opozitës, objektiv kryesor i aksionit ton opozitar dhe i protestës 27 janarit dhe i çdo aksioni tjetër qytetar që do të pasojë. Sipas Bashës, Shqipëria nuk mund të bëhet pjesë e familjes europiane pa një drejtësi që nuk i mbron, por i ndëshkon peshqit e mëdhenj të krimit dhe të korrupsionit, duke e filluar me kokën e kupolës mafioze, Edi Ramën dhe ministrat e korruptuar.